Gazetet vendore të radhës na ndanë më pak se një vit. Si rallë në njëherë, politika shqiptare nuk është angazhuar për të prekur kuadrin zgjedhor, edhe pse pas zgjedhjeve të vjetshme të 23 qershorit, OSBE la disa rekomandime. Kreu i prezencës në Tiranë bën thirrje për plotësim të vendeve vakante në KQZ dhe depolitizim të administratës zgjedhore. Përgjegjësia më e madhe për zhvillimin e suksesshëm të zgjedhjeve bie kryesisht mbi partitë politike kryesore. Është shumë e rëndësishme që ato t'i përdorin kompetencat që u jep legjislacioni zgjedhor në mënyrë të përgjegjshme. Atmosfera e mosbesimit mes forcave politike që e kanë njolosur mjedisin zgjedhor dhe që ka sfiduar administrimin e zgjedhjeve në Shqipëri duhet të marrë fund. Nevojitet që politizimi të fuqisimi i të gjithë administratës zgjedhore. Organet e administratës zgjedhore duhet të jenë plotësisht të pavarur dhe profesional. Kuvendi shqiptar duhet të marrë hapa dhe më një hershëm për të plotësuar vendet vakante në KQS. Qeveria shqiptare ka bine se me sesionin verit kuvendit së bashku me opozitën, ne do të mund të kemi një progres serioz dhe të mirëfill mbi çështjet zgjedhore me qëllim që të mos vështirësojmë administrimin e procesit zgjedhor në të ardhmen. Ajo që del në pah në këtë aspekt është vullneti politik. Vullneti politik për zbatimin e ligjit, vullneti politik për të qëndruar sa më larg ndikimin mbi procesin zgjedhor, mbi administratën zgjedhore në mënyrë që procesi të zhvillohet sipas kërkesave të ligjit. Në prillin e vitit të kaluar, tre anëtarë të KQZ-së të propozuar nga e majta dha ndërheqje në shenjë proteste ndaj shkarkimit të anëtarit të LSI-s Ilirian Muhos, pak ditë pasi Meta u largua nga Berisha për tek Rama. Zgjedhjet parlamentare u kryen me KQZ-në mangët, ende dhe sot të paplotësuar.